Riemërtimi i aeroportit të Dubrovnikut ka ndezur një grindje të re etnike, midis kroatëve dhe serbëve. Këtë herë për priardhjen e një prej bijve më të shquar të qytetit të lashtë Portual. Pas një riemërtimi këtë muaj, fluturimet për në qytetin e rrethuar me mure të gurta në Adriatik bëhen tani në aeroportin Ruger Boshkovic, i emërtuar në nderë të një astronomi dhe matematikani të shekullit të 18. I njohur gjithashtu si Ruggero Giuseppe Boshkovic për italianët, ose me kthimin në anglisht të emrit të tij, Roger Joseph Boshkovic. Ai ishte një pararendës si teorisë atomike dhe vërtetoi mungesën e atmosferës në hënë. Dubrovniku njihej si Raguza kur Boshkovic lindi në Republikën e Veçqeverisur në vitin 1711. Nëna e tij ishte italiane dhe ai u nispër në Rom në moshën 14 vjeçare për t'u arsimuar dhe për të ndjekur më pas karrierën e tij. Por është identiteti dhe prejardhja e babait të tij që tani vihet në pikpyetje. Problemi i radhës që dëshmon edhe një herë se vendlindja dhe përkatësia etnike është një rrugë me gropa në Ballkan, ku identiteti mund të jetë sa fluid, aq edhe emocionues. Në përgjithësi zgjedhjet dhe përkatësit fetare të bëra shekuj më parë janë ngurtësuar në identitet etnik, kroatët katolik, serbët të krishterë ortodoks dhe muslimanët boshnjak në boshnjak. Nikola Boshkovic ishte një tregtar raguzan nga fshati Orahdo, në malet që shtrihen mbi Dubrovnik. Ai fshat tani shtrihet në gjysmën e Bosnjës, të drejtuar nga serbët, e njohur si Republika Srpska. Udhëheqësi separatist të këtij entiteti duan të ndërtojnë aeroportin e tyre në Trebinje, jo shumë larg nga Orahdo, dhe duan ta emërojnë edhe atë me emrin Ruger Boshkovic. Argumenti i tyre është se Nikola Boshkovic dhe fisi i tij kanë qenë serb përpara se të konvertoheshin në katolicizëm. Studiuesit serb thonë se konvertimi Nikolës ishte thjesht transakcional dhe u bë në mënyrë që ai të mund të martohej me një familje katolike në Raguz, ose të vazhdonte karrierën e tij dhe për këtë arsye, sipas tyre,
nuk e ndryshoi identitetin thelbësor serb të familjes. Ish presidenti serb Boris Tadić e kishte përshkruar Bošković si një katolik serb. Moj jedihni zakon o silama može na prvi pogled izgleda molto složen i sastavljen od raznih zakona koji su skupa sasma slučajno ingropani. Danilo Kovac, historian në Universitetin La Sapienza të Romës, ka një shpjegim të ti për këtë. Kur shqyrtohet çështja e origjinës etnike të Bošković-it, është thelbësore të pranohet se koncepti i identiteteve kombëtare kishte kuptime të ndryshme gjatë kohës së paraardhësve të tij. Danilo Kovac i referohet studiuesve serb dhe malazez, që thonë se familia në thelb ishte serbe, dhe deklaron se të dhënat historike vërtetojnë pa dyshim se Nikola vizitoi dhe përshkroi kishat dhe manastiret ortodokse serbe në Kosovë. Por ai nuk e qartëson se pse astronomi i famshëm ishte serb për shkak të këtyre vizitave në kishat dhe manastiret ortodokse në Kosovë. Ivan Maslac, drejtori komercial i aeroportit të Dubrovnikut, i hedh poshtë pretendimet e tilla. Emërtimi i aeroportit është puna jonë dhe sigurisht që nuk do të pyesim askënd për këtë. Sigurisht që Ruder Bošković nuk është serb. Domagoj Vidović, një gjuhëtar në Institutin e Gjuhës dhe Gjuhësisë Kroate, i cili bëri një studim për Orahov Do, ka gjithashtu një shpjegim tjetër. Gjagjaj i Ruder Bošković-it ishte një prift katolik, Don Ilija Bošković. Deri në fillim të shekullit të 20 në Orahov Dol nuk jeton të asnjë krishter ortodoks. Origjina katolike e Bošković-it daton më shumë se 400 vjet. Për këtë ka dëshmi në raportet të regjistrat dhe regjistrimet e diocezës. Përleshja për përkatësinë etnike dhe fetare të njerëzve të famshëm nuk është asgjë e re në Ballkan. Në vitin 2006, Serbia e quajti aeroportin e Beogradit Nikola Tesla me emrin e shpiksit legjendar të inxhinierisë elektrike. Tesla kishte lindur në fshatin Smiljan, i cili ishte atëherë, në mesin e shekullit të 19, në kufirin ushtarak të perandorisë austro-ungareze, ndërsa sot është në Kroaci. I wanted to light up the whole earth. There is enough electricity to create a second sun. Light would appear around the equator, like a ring around Saturn. Edhe pse nuk ka të dhëna nëse Tesla e shkeli ndonjëherë në jetën e tij serbinë e sotme, Beogradi pretendon se Tesla është i tij. Hiri Nikola Teslës ndodhet në një muze të Beogradit, dhe kisha ortodokse serbe ka bërë fushat për ta zhvendosur në një katedrale, pavarësisht pikpamjeve të vetë Teslës për fen. Humanity is not prepared for greatness. In Colorado Springs, I have impregnated the earth with electricity. We can also water the other energies, such as positive mental energy. Serbia u ankua ashpër kur Kroacia vendosi fytyrën e shpiksit në monedat e saj, 50, 20 dhe 10 cent, kur ju bashkua eurozonës. Banka Kombëtare e Serbisë tha se duke bërë këtë Zagrebi, po usurponte trashëgiminë kulturore dhe shkencore të popullit serb. Vetë Tesla, i cili ishte shtetas amerikan, ndoshta do të ishte tmerruar nga këto argumenta. Jam po aq krenar për origjinën time serbe dhe adheun tim kroat. Rrofshin të gjithë jugoslavët, kishte deklaruar ai.
Electric power is everywhere present in unlimited quantities. I can drive the world's machinery without the need of coal, oil, gas, or any other fuel. Në Bosnjë, çështja e Trebinjës ka një dimension tjetër. Një përpjekje nga nacionalistët serb të Bosnjës dhe udhëheqësi i tyre separatist Milorad Dodik për të përforcuar autonominë e Republikës Serbskës. Projekti deri tani është bllokuar nga antarët kroat dhe bosnjak të presidencës së përbashkët. Aeroporti i Trebinjës planifikohej të ndërtohej me mbështetjen financiare të qeverisë serbe, pati thon presidenti i Republikës Serbskës, Milorad Dodik. Përgjegjësitë e palëve të përfshira dhe procedurat lidhur me ndërtimin e aeroportit ishin diskutuar në një takim me përfaqësuesit e Aerodrom Serbie, që insistonte në përshpejtimin e projektit. Ndërtimi ishte planifikuar të fillonte në pranverën e vitit 2022. Presidenti serb Aleksandar Vučić kishte deklaruar se Beogradi ishte gati të investonte një sasi të konsiderueshme parash për të ndërtuar infrastrukturën e plot dhe për të menaxhuar aeroportin pranë Trebinjës. Srpske, da vidimo po kom modelu, da li koncesionom ili nekom drugom, na 30-35 godina da Srbija izgradi aerodrom. Në maj të këti viti, Zoran Tegeltia, një politikan serb bosnjak, që shërben si drejtori autoritetit të taksave indirekte të Bosnjës dhe Hercegovinës që nga qershori i viti 2023. Kishte konfirmuar si kishte marrë një letër nga kryetari komunës së Dubrovnikut, Mate Frankovic, ku kërkonte që të gjitha përgatitjet për ndërtimin e aeroportit të Trebinjës të pezulloheshin deri në vlerësimin e ndikimit të mundshëm të këtij projekti në mjedis, përfshirë në lumin Ombla. Në letrën e tij Frankovic i kujtonte Tegeltias se Bosnia dhe Hercegovina, ashtu si Kroacia dhe Serbia si investitor potencial, ishin nënshkruese të konventës për vlerësimin e ndikimit në mjedis në kontekst ndërkufitar, dhe se ndërtimi i aeroportit duhej të pezullohej derisa të konfirmohej se atje nuk do të kishte rrezik për burimin e lumit Ombla, i cili ndodhet vetëm 8 kilometra nga vendi i planifikuar për ndërtimin e aeroportit. Tegeltia tha se ishte gati të diskutonte të gjitha çështjet e pasqitura me qeverinë kroate, duke përfshirë planin e saj për të ndërtuar një strukturë të mbetjeve bërthamore në malin Trgovska Gora në Dvor na Uni, pranë kufirit bosnjak. Nuk e kuptoj pse kryebashkiaku i Dubrovnikut nuk është i kënaqur me ndërtimin e aeroportit në Trebinj, duke pasur parasysh rëndësinë e tij ekonomike jo vetëm për Trebinjën, por për gjithë Republikën Serbska dhe Bosnjë-Hercegovinën. Kryetari i komunës së Trebinjës, Mirko Çuk, reagoi gjithashtu duke kërkuar që Frankovic të mos ndërhynte në këtë projekt. Jam pro që të plotësohen të gjitha kushtet, por pa ndërhyrje politike. Është e tepërt të komentohet pretendimi se ndërtimi i aeroportit të Trebinjës do të ndikojë në burimin e lumit. Këshilli i ministrave kishte formuluar një propozim për hapjen e bisedimeve me Serbinë, lidhur me një memorandum mirëkuptimi për ndërtimin e aeroportit në Trebinje. Hapja e bisedimeve kërkonte miratimin e presidencës së Bosnjë-Hercegovinës. Ideja për ndërtimin e aeroportit në Trebinje ishte hedhur nga presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili kishte thënë se projekti ishte i rëndësishëm për lidhjen e Hercegovinës lindore me Serbinë dhe me rajonin, dhe se do të financohej plotësisht nga Beogradi. Sa nama je ovde i ministarka, potpredsednica vlade i ministarka za saobraćaj, infrastrukturu,
i razgovarali smo o tome, o zainteresovanosti Republike Srbije da na počne razgovore. Aktivitetet e procedura intensive po kryeshin në drejtim të realizimit të projektit të ndërtimit të aeroportit. Si një objekt me rëndësi strategjike për Republikën Srpska dhe Serbin, do të deklaronte Ministri Ndërtimit Transportit dhe Infrastrukturës së Serbis në atë kohë, Goran Vesic, dhe Ministri Transportit dhe Lidhjeve të Republikës Srpskës, Nedeljko Čubrilović. Ata than gjithashtu se do të bëhej edhe rindërtimi i Hekurudhës, Beograd, Rum, Zvornik, Doboj, Sarajev, që do të ishte një investimi për bashkët i kompanive hekurudhore të Serbisë, Republikës Srpskës dhe Federatës së Bosnjë-Hercegovinës. Vesic tha se Serbia deri në fund të vitit do të përfundonte pjesën e vet të autostradës, nga Sremska Raca në Kuzmin. Ndërsa, një pik e integruar kufitare do të vendosej në Raç dhe do të vijej në funksion në vitin 2025. Ne jemi jashtëzakonisht krenar që kemi 4 lidhje trafiku ndërmjet Serbisë dhe Republikës Srpska. E para është seksioni autostradës Sremska-Raça-Kuzmin 18 km i gjatë si dhe ura Sava, e cila është përfunduar plotësisht. Po ndërtohet edhe autostrada Ruma-Sabaç dhe do të vazhdojë ndërtimi rrugës së shpejt për në Lozinc me dy deg drejt Srpska, përmes Badovinçit dhe Sepakut, afër Zvornikut që është një lidhje tjetër me Bosnjë-Hercegovinën dhe Republikën Srpska. A i përkujtoj se autostrada për në Poshek për përfundonte një krah në drejtim të Duga, Poljan dhe Malit të Zi, ndërsa krahu tjetër në Kotroman, përkatësisht në Vishegrad. Me gjitha të, ndërtimi aeroportit në Trebinje nuk mund të bëhet pa një vendim në nivelin e Bosnjë-Hercegovinës, për të ndërmarë hapat e ardhshëm në nënshkrimin e memorandumit të mirëkuptimit për ndërtimin e aeroportit midis Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës dhe Qeverisë së Serbisë. Aeroporti do t'i shërbente një qyteti me pothuajse 30.000 banor dhe do të ishte i vendosur në një rajon me popullsi jo të dendur. Për më tepër, aeroporti i Trebinjës duket më shumë si një investim politik midis Serbisë dhe Republikës Srpskës, se sa një çështje ekonomike apo infrastrukture. Ndërkohë që janë tashmë 3 aeroporte brenda një rrezeje prej 50 km nga Trebinja, në Mostar, në Dubrovnik dhe në Tivatë.